Miq të së shtunës, për shëndetje ku do që jeni duke na ndjekur. Jemi mbledhur sot në studion e televizionit ton për të diskutuar rrugëtimin e rëndësishëm të një ngjarje kulturore e cila ka zanafillën qysh në vitin 1964, që do thot plot 58 vite jetë, një rrugëtim pak sa i gjatë, i mundimshëm, sfidues, por gjithsesi i mirë, sepse është përpjekur të përcjell mesazhe të bukura për kulturën, për poezinë, për fjalën e shkruar, dhe mbi të gjitha ka bërë bashk shkrimtar të trojeve shqiptare dhe anëkënd të shkrimtarve të tjerë të cilët e duan poezin dhe janë marrë me vite të tëra me fjallën e shkruar. Sot me që korespondon edhe dita botërore e librit, ne do të përpiqemi të flasim edhe për dashurin ndaj librit. Dhe kjo është arsyeja që kemi ftuar në studion ton, kryetarin e klubit letrar Gjon Nikol Kazazi, profesor Muarem Kurti, mirë se erdhe, faleminderit. Gjithashtu edhe një krijuese të re, një vajzë të talentuar në fjalën e shkruar, një aktivistë të mirë të të rinjëve, Diana Gjoklaj. Mirë se erdhe. Rrugëtimi i mitingut na lidh sot edhe me ditën botërore të librit. Kudo që flitet për librin, kudo që dëgjohet zëri i librit, besoj se është zëri më i mirë që duhet ta duam të gjithë. Para se të fillojmë këtë bashkëbisedim të bukur që do ta kemi sot, ne do ta ndjekim një material të përgatitur nga ekipi ynë Enkas për rrugëtimin ndër vitet të mitingut. E ndjekim materialin dhe rikthehemi për ta filluar bisedën me të ftuarit tanë. Ka kaluar mbi gjysmë shekulli që kur në qytetin e Gjakovës që kulturën e ka sinonim më të përshtatshëm, organizohet mitingu i poezis, pra 58 vite tradit letrare dhe kulturore. E nisur në kodhe rrethana të ndryshme, ekzistenca e tij për asnjë vit nuk mungoi, edhe atëherë kur të tjerët donin vullneti për ta vazhduar ekzistonte. Manifestimi më rëndësishëm dhe më mëpesh në aktivitetin e klubit letrar Gjon Nikol Kazazi është organizimi dhe mbajtja mitingut të poezis. Kë miting për her të parë organizua dhe mbajt nga letrare të Gjakovës. Në fillim kishte karakter lokal, gjithsisht komunal deri në vitin 1967, kur vendosët që të merë karakter më të gjerë pra krahinor, gjegjësisht Kosovar. Po ashtu në atë vit, mitingu i poezis u mbajt në patronatin e Fadil Hoxhës, që ka fitoj seriozitet dhe shtrirje më të madhe. Mitingu i pari poezis u mbajt në vitin 1964, si pas dëshmive të poetit Din Mehmeti, organizatori dhe themeluesit të ti. Mitingu i parë u mbajt në parkun e qytetit të Gjakovës. Në 20 vjetorin e mbajtjes së mbledhjes së parë të burrajt, andaj prej këti momenti duke parë rëndësin dhe interesimin e madh për fjalën poetike, kryesia klubit letrar vendosi që kë manifestim të bëhet tradicional me emërtimin mitingu i poezis dhe të ketë karakter krahinor. Në mbledhjen e datës 20 prill 1967 të kryesisë së klubit letrar të Gjakovës, u morën disa përfundime të rëndësishme dhe historike për krijimtarinë poetike dhe letrare në përgjithësi. Si mitingu i poezis duhet të bëhet tradicional, si dhe mitingu i poezis të mbahet çdo vit më 9 maj. Vit pas viti u analizuan shumë vepra nga emrat më të mëdhenj të letërsisë që bashkonte ky miting. Po unë mendoj që është bukur masiv, po mundet akoma të bëhet. Pra zhita është vetë mitingu, si kur kjo sonte që ishte, nuk është forma më masive, me gjithate. Në gjdo vit edhe nesër, pra noj ditën e dytë të mitingut kemi kontakte, takime, biseda, spontane dhe të organizura, por interesante gjithë sinqerta për zemër të intime, me nxënësit e shkollave, me punëtorët, me studentët. Nëse për shembull kemi takime dhe biseda me nxënësit e shkollës normale, me nxënësit e gjimnazit, me nxënësit e katër shkollave të fillore, dy nga fshatrat e afërme dhe dy nga qyteti, pastaj me dy organizatat më dha përnuese me Napredakun dhe me kombinatin e tekstilit Emin Duraku, edhe me studentit e shkollës së lartë pedagogjike. Mitingu i poezis është vatra nga bërën shkëndijat më të bukura të letërsisë shqipe.
është djepi që me të kada të tëra për kundi vlerat e mirëfilta të represison. Poezia atyr, arim që të dëshmoj madhështin e thjeshtësis. Me dimenzionin lirik në qënë hapsira dhe të fakt të pa fund me të jetës e për te i saj. Ku poeti dita lakoj bukur vargjeve shpirtin e ti, atër dhimbja ati është dhimbja të gjithve. I gëzimi ti, gëzim i të gjithve. Poetika e vargjeve të kësaj vepre ka përtihet në përfigura që ngjyrosen me domethënien e karakteristika me aromë kombëtare, shqiptare, me aromë autobiografike dhe kryesisht familjare. Tani, pas një përvoje të gjatë, jo vetëm në fushën e krimtarisë, por edhe të jetës, vjen gjithni me i pjekur dhe i kupton se jeta nuk qen ka një kopsht me lule, që të sjellë vetëm gëzime e lumturi, por përpjekje, vuajtje të pasosura deri në dhëmbje. Pak më shumë, ku shpirti thyhet. Ti ka ndarje sprit, ca pak. Të vini madhen që të shumët, kujtimi të vini pak. Për te i vdekjes, për te i botën, atje ku nis ca pak tjetër. Ngrita dorë, kej kur thash me vete. Me kohë ke ikur, tu nda dorë. Për jam i gëzuar se këtu në Gjakov, që është vendi shumë poetëve me zë në Kosovë, edhe në letërsinë Shqipe, është Adeo i Alipo Drimjes, Enver Gjergjekut, Adeo i Din Mehmetit, Agim Gjakova, janë shumë poetë të tjerë, Xajnura më duket prej këtej është, pra janë shumë autorë të cilët kanë recituar me mua në këtë skenë, kemi qenë pjesëmarrës të mitingjeve, jo vetëm këtu në Gjakov, por edhe në evente të tjera në Tetovë, në Pej, në Prishtinë. Është emocionuese që të marrësh pjesë me kaq përfaqësues të nderuar edhe të marrësh një çmim të parë. Përmes aktiviteteve kulturore, skenën e mitingut e kanë prekur letrarë të gjitha trojeve shqiptare. Pas këti materiali të bukur e cila na vuri paksa në temë dhe na tregoj se rrugtimi i mitingut të poezis një ngjarje kaq të madhe kulturore, nuk është i rastishëm. Është dashur kohë, munde dhe vlerë të bëhen bashkë dhe të kalojnë gjitha këto vite, sepse më shumë se gjysmë më shekulli punë. Profesor, si kryetari klubi që gjithmonë bart një mbisuve përgjësi për organizimin e mitingut edhe të si vjetëm gjithsesi, sa mendoni se mitingu deri tani ka arritur të përmbush atë synimin ose dëshirën që ka pasur edhe organizatori, por gjithsesi edhe bartësit e këti projekti të madhë? Po, mitingu i poezis ka lindur me 12 nëntor 1964 në qytetin e Gjakovës, nga një grup kryusish Gjakovë. Kjo fest poetike, e cila lindin Gjakovë, u rrit në Gjakovë, u bë pastaj edhe mbar Kosovës, pastaj u bë edhe mbar shqiptare, mbar kombëtare, dhe unë kam thënë edhe herë tjera, që në mitingu në poezis kanë lexuar dhe kryusit më të mirë nga ish Republikat e Jugoslavis, dhe në 12 vjetët e fundit është bërë dhe në ndërkomtar. Dihet në mitingu në poezis kanë ardhë emrat të shquar të poezis bashkohore botërore deri dhe në Nobelist, Ernesto Kahan, dhe për herë të parë në trojet shqiptare, në mitingu në poezis ka qenë një Nobelist. Dhe ju thatë sfidat, këtë miting, këtë fest poetike që lindi qyteti Gjakovës dhe kryusit elitar gjakovar, që është Din Mehmeti, Enver Gjergjeku, Ali Musaj, Besim Bokshi, pastaj Jusuf Bugjovi, e të tjerë janë shumë që kanë marë pjesë në mitingun e parë dhe në Sret e Vula, nuk do të harrojmë se dhe zonja të kanë dhënë kontributin, është aktiviteti me gjatë në trojet shqiptare dhe aktiviteti kulturor me shquar në trojet shqiptare. Do më thënë, ne si pasardhës të këtyre kryuzve,
dhe vazhdues të kësaj tradite të madhe, kemi përnder që po përpiqemi të vazhdojmë të arruajmë e të më standardpresim mitingun. Du të themi që mitingu i ka pasë dhe shkelqimet e veta. Në vitet që thash kur bashkorganizojmë shëqatën e shkrimtarve dhe kur poshtetja atëherë e mori në mbrojtje dhe mori në patronazh, mitingu i poesis ka qenë një fest e jashtëzakonshëm. Në palatin Shaninushi janë mbledh deri në 5000 dëgjues Ardashës. Pra ky qytet Ardashës, ky publik Ardashës, këta krijues Ardashës që e krijuan këtë miting, që më të drejtë emrat më të mëdhej të letërsisë shqipe, po më lidhi vetëm me fjalën Ismail Kadres që thotë ne ndronim të merrnim pjesë në mitingun e poezisë, po vazhdon. Mitingu i ka dhe sfidat e veta. Po. Por dhe në kohë robrie ne kemi majtë mitingu. Mu më kujtohen në salën solemne kur kemi majtë miting dhe i kemi pas policin e regjimit me tokivoki. Do më thënë, fjale a bukër artistike dhe nuk e kemi ndërprej asë njerë. Mu më kujtohet se ka një mërit tjash zakonshëm këtë qytet edhe në kohë në rubris mernin poetet në përshtepia për të fjetur dhe për të ushqyrë. Do më thënë... Ishte një solidarizim i përgjithshëm i organizatorës në një koqirëve në një farforme. Pa tjetër, merita duhet them që është edhe qytetit e Gjakovës dhe Ardashës si i qytet. Sepse nëse kem pas problem kur kanë ardhë poetet atër mbashin edhe këtu, por edhe në selin e lidhës demokratike, ti kishim disa njerës si edhe në mbledhën e fundit, unë marë kaq poet, unë i ushqej kaq poet, unë i sistemoj kaq poet. Do më thënë, Gjakova jo pa qëllim, edhe jo pa rëndësit titulohet si poet, apo kryeqyteti poezis bashkohore Shqipe, sepse janë këta autor, është ky qytet që e ka lindur, dhe me besoni që një 20 vitet e fundit më kanë ra dhe mu të merem, dhe nuk e ndje i lodhjen, po ndje më krenar kur ne mundohemi të bëjmë më të mirën. Kur ne mundohemi edhe kur arrim për të bërë më të mirën. Po, faleminderit. Diana, ti duke qenë një maturante, duke qenë një nxënëse që ke pasion të shkruash dhe të merresh me aktivitete letrare, kur dëgjon gjithë këtë eksperiencë dhe gjithë këtë rrugëtim të mitingut, çfarë mendon se kanë obligim të rinjët kundrejt këtij organizimi ose kësaj ngjarje kulturore? Si që din të gjithë, leximi dhe dashuria për librin është çelësi i suksesit të rinjëve, po ashtu është një rrugë e drejtë. Unë kam motiv shumë të madhë për të shkruar, si ashtu asnjëherë nuk dalem. Thjesht edhe të rinjët e Kosovës, si gjithë të rinjët, mendoj që duhet t'i kushtojmë shumë vëmendjes shkollës, sepse ky është një shkollës leximi, sepse ky është ajo rrugë që ne duhet ta dimë që është rruga e drejtë. Themeluesit e mitingut i përmendët edhe njerëzit të cilët ndër vite janë përpjekur të mbajnë gjallë këtë ngjarje kulturore me shumë peshë mund ta quajmë, se në të njëjtën kohë krahas rëndësisë që ja ka dhënë qyteti tonë, ka promovuar edhe vlerë, ka promovuar poezi e cila ka korespondu me rregullat e gjuhës përgjithsisht. Gjithë ky rrugëtim, gjitha këto vështërsi, a ju ka shkuar ndonjëherë mendja, sepse edhe institucionalisht nuk është që jeni mbështetur sa duhet, ju ka shkuar ndonjëherë mendja që të ndaloni, apo gjithmonë keni thënë do ta vazhdojmë edhe kësaj rrave? Ju thatë mirë, sukseset dhe nami që ka ky miting, kanë lexuar poetët më të mëdhej, shqiptarë. Janë emra të mëdhej Kadare, Dritura Golli, Gjevajsh Spahiu, Fatos Arapi, e të tjerë po flasë, po edhe këtu. Azem Shkreli, Alipo Drimja, Ramon Dedaj, mos t'i numëroj se janë shumë, mos t'ju hinë hakë. Gjithë emrat me elitarë kanë marë pjesë në miting, dhe mund të them, jo thatë mirë, se mitingu ka pas një vlerë shumë të madhe se ka shpërblyer vlerat. Ka qmuar vlerat, dhe gjithë poetet më të mdhej ose kanë marë qmimin, poezia më mirë, ose libri më i mirë në dërmjet dy mitingjeve. Njëkosisht, duke u bërë
edhe kur kemi pas kufi miting barkomtar, sepse ka dare dritroj, kanë ardhë kur kishim kufi, dhe kanë pas ëndër që të vinë, Natasha Lako e të tjerë, ne nuk mund të ndërprejmë këtë miting. Edhe në mbledhjen e fundit të kryesisë së klubit letrar, edhe për këtë vit, sidomos këtë dy vitet e fundit, ne jemi përballur me problemin financiare. Kemi ndëgjuar arsyetimet e Ministrisë së Kulturës janë në reformë, reformim të Ministrisë së Kulturës, ne s'do shajmë askënsin institucionet e tona, dhe urojmë që ta kryjnë reformimin. Kemi pas takime edhe me Drejtorinë e Kulturës, por si që është arsyetimi, ende është viti fiskal, nuk ka fillu të implementohet, dhe ne kemi arë në përfundimit që mitingut duhet të mbajmë, edhe vullnetarisht. Mitingun duhet të realizojmë, sepse këtë fest nuk guxojmë të ndërpresim gjakos. Shumë krijues, mbar shqiptar, por edhe ndërkombëtar, flasin me pietet për këtë miting. Habitën si ka mundësi gati 60 vjet një aktivitet letrar të mos jetë ndërprerë. Vetjeti pashterur, gjatë pashterur, gjatë kohës. Dhe këtu janë ato motivet, këtu janë ato stimulet që neve na jepin. Edhe në mbledhjen e fundit, shumica krijuesve të ri dhe të moshuar, atë që më kanë thënë kanë qenë, 1, 2, 3 poet i sistemoj unë shpi, 1, 2, 3 poet i sistemoj unë shpi, mos ndërprehet mitingu. Dhe unë si kryetar i klubit, mbështeta këtë iniciativë, këtë nismë të mirë, të krijuesve gjakohar, të publikut ardashës gjakohar, sepse shpesh, nuk duhet të harroj shumë qytetarë gjakovarë në i kanë qarasë dhe poetet me pije, me dreka, me të tjera. Dhe më thonë, nuk është rastishme që këmi ting është kaq jatë gjatë, kaq tradicional. E mërë bashkë të gjitha. Bashkë të gjitha. Dhe duke qenë një qytet që ka traditë, dhe duke qenë një qytet që me Besnik Mustafajn, Agron Tufën, Gjevajrë Spahiun, cilë flasin me fjalet më të mira për këtë aktivitet edhe në takimet e fundit që e patet Albi Lushin, edhe ne kemi vendosur që ta vazhdojmë këtë tradit dhe ju jeni në djeni që java mitingut veç vazhdojnë me javën e dytë edhe po vazhdojnë të realizohet dhe në ditën kulmore ku ne do shpalosim edhe programin se si do të realizohet këtë miting. Faleminderit. Diana, si që ndron disponimi të rinjeve që ta duan librin? Të mos ndalojnë së lexuari, por gjithsesi edhe të tentojnë të shkruajnë. Cili është vlerësimi juaj? Çfarë ke parti nga tereni? Unë kam një shoqëri goxha të madhe, se shumica apo i tyre e duan leximin dhe shkrimin. Kam shumë shoqë dhe shokë që gjatë gjithë kohës mundohen të shkruajnë si poezi, proza apo vjersha, dhe kjo më gëzon më shumë edhe mua, sepse ku jemi një shoqëni të lidhur me leximin, ki prirje më shumë për të shkruar, edhe pse na asnjëherë nuk ndalojmë dhe kena edhe profesorin Muharrem që gjithmonë na përkrah, jo vetëm ky, por edhe gjithë klubi letrar Gjon Nikoll Kazazi. Ti personalisht çfarë dëshiron të shkruash? Çfarë të flen më shumë? Më shumë shkruaj për dashurinë, por edhe për atë dhejun, për Aleana Onash. Kam një dashuri të madhe për të, prandaj edhe e shkruaj poezi për të. Po, faleminderit. Do t'na tregosh pastaj ndo një vargë që do t'na bëj për vete edhe neve, por gjithsesi edhe lexuesve. Profesor, thuhet në çdo event kulturor edhe çmimet janë të rëndësishme, sepse çmimi e personalizon në një farforme atë punim ose atë krijim që ke prezantuar para audiencës. Kësaj radhe, çfarë çmime do të ketë mitingu? Po, tani mitingu gjithmonë e ka pasë çmimin për poezinë më të mirë të lexuar në mbrëmjen qendrore, dhe poetët që do lexojnë, është krijuar juria dhe do vlerësohet. Poezia zakonisht ka dhe këtë epitet poezia që publiku e pëlqej, urojmë që të vlerësohet poeti më i mirë. Çmimi për librin më të mirë të botuar ndërmjet dy mitingjeve që mban emrin e Din Mehmetit, themelusit të mitingut, në fakt do ndahet, në këtë vit kemi qenë pak të kujdesshëm se s'ke mund shpallim konkurs për shkak mungesës financiare, po me gjithatë kanë konkuruar dhe ne do të ndajmë. Kemi çmimin që kemi themeluar që 3 vjet
i cili mbar të emnin e kolosit të shuar të Kidervishi, që quat proza ma mirë në dërmjet dy mitingjeve, dhe unë do të shpalos, do t'i ndahat një kolosit të prozës bashkohër Shqipe që është Zia Qela. A e ka konfirmuar presmarin, po mund t'jenë vetëm shkaqet shëndetsore, dhe po t'navi është një nderë që i ban mitingut dhe ka prit me një knesit jashtëzakonshëm. Stimuli që i bëjmë krijuesve të ri, që mban emrin e Julka Domit, një krijuese e re e cila u sakrifikua në luftën e fundit, do t'i ndahat për këtë vit kryesia klubi letrar, një krijuese e re që është Elona Pozhegu. Dhe këtu janë çmimet, ne ndajmë edhe çmimin ndërkombëtar, po për shkak të mungesës financiare nuk kem pas mundësi të ftojmë sepse janë disa obligime, të cilat e është çmimin Nëna Teres, që i ndahat krijuesit i cili merr pjesë në mitingun e poezisë. Një shtyllë shumë e rëndësishme e mitingut të poezisë është edhe tema e tribunës, e cila nuk u shkput asnjëherë. E këtë vit ne kemi vendosur që të mbajmë me këtë titull Promovimi i krijimtarisë në rrjetet sociale. Janë bërë shumë... Si do t'jetë e organizuar kjo? Po, janë bërë në fakt nga kryesia, kemi marrë qëndrim edhe për kundër se ne është dashur që të ftojmë profesor të mirë fillt, por mungesa e financës nga ka detyruar që kjo temë e rëndësishme, rrjetet sociale janë bërë tepër të rëndësishme. Është mirë që rrjetet sociale e kanë shkurtuar largësinë fizike, e kanë shpejtuar promovimin, mirë po më përpara kemi pas dy sita, sitën ideologjike shoqyrëse kara, ne do të dëshirojmë se sita profesionale do të ishte edhe tani. Rrjetet sociale ndonjëherë e vuajnë nga kjo sitë dhe prandaj kemi caktuar këtë sitem. Do i shpalosim kumtesat tona, mirë po ka kohëve të fundit ka nisë disa faqe, disa asociacione letrare, nuk e pranojnë poezin pa përfillur reglat e drejtë shkrimit të gjuhës shqipe. Kjo është shumë mirë. Kjo është shumë mirë. Për shembull, portat e poezisë thotë mund të dërgoni poezi, po nuk përfillim poezi që nuk përfill reglat e drejtë shkrimit dhe nuk plotëson kriteret e drejtë shkrimit. Kjo mua më ka dhënë një sinjal që gradualisht ekziston e drejta fjalës të shkruajnë që gjithë, po të vinë të profilizohen si që ndodhë në botë që të promovohet vlerë profesionale. Dhe prandaj kemi të caktuar këtë temë të tribunës që besoj që ka me paraqit një interes. Mitingu ndonë se mbahet një herë në vit, por klubi letrar Gjoni Niko Gazazi në vazhdimësi përpiqet të promovoj aktivitetet të cilat nxisin ose stimulojnë në një farë forma angazhimin e të rinjëve. Ju personalisht, sa jeni gati si të rinjë që të krijoni grupe të caktuara, që të merrni eksperiencat të tyre dhe gradualisht ta forconi ose thjesht ta plotësoni punën tuaj krijuese? Ne vetë sa kemi filluar me bërë grupime të nxënësave të shkollave të mesme njëherë. Mirë. Kena desh mi përfshi të gjitha grup moshat, por më qenë se jena ma shumë si rini e shkollat të mesme, kemi vendosë të gjimnazi, mjekësia, ekonomia dhe shkollat teknikës, bëhemi bashkë, jemi pëthuaj se 40 persona aty ende, por nuk do të ndalemi, do të vazhdojmë të mbledhim sa ma shumë të rinë që dojnë të shkrimin letrar dhe pse jo dhe të promovojmë edhe ndonjë libër më vonë, pasit kemi mundësi. Gjithsesi. Profesor, kriteret e pjesëmarrjes në një miting, ose të ndalojmë në këtë të si vjem, a janë të bazuara gjdo vit të njejta apo ndryshojnë? Në fakt, që kur është themelu mitingu dhe si pas përresive të Din Mehmetit, Besim Bokshit, vlerësoni vlerat letrarë, sepse do t'jaruni reputacionin mitingut, ne jemi munduar gjithmonë që t'i përmbami kësaj. Por, edhe këtë vit, ne do i ruhemi kësaj norme. Shikoni, qështë si jam unë kryetar, kryesia klubit letrar, nuk lejojmë t'i ndajmë çmim antarëve të kryesisë së klubit letrar. Kjo më e mirë. Kjo është shumë e mirë. Sepse në shumë evente ndodh njëri tjetri duke i ndarë çmime dhe... E tha dhe Albi, e tha edhe të tjerë, kjo është një dimenzion shumë i madhë. Dhe unë, kërëm bërë Endli, Agim Byci, kretë kështë kemi në kryesia, aty kemë thonë, ne nuk do të dajmë çmime. Sepse po majmë miting,
për poezin bashkore shqipe, marë kombëtare, por edhe ndërkombëtare. E ky është ajo kriteret që duhet i përfillim edhe tani. Unë sa po shpalosa një çmim shumë të rëndësishëm që i ndahet një kolosi që është Zia Qela, dhe mendojmë edhe në librin, por edhe me poezin më të mirë që do të ndajmë çmime atyre që i meritojnë. Këtë do synojmë dhe juria do ta bëj punën e vete. Do të dëshiroja t'i them edhe në dy fjalë për trit. Diana e shpalosi, por ne gjithmonë e kemi edhe përësi nga krijuesit parandë, Din Mehmet, Besim Bokshe, Enver Xhexhek, me të rritë punoni. Me mu ka punu Adem Beqa në shkollën Maslën Puska. Unë jam mirë njës gjithë jetën. Ne kemi aktivin e letrarëve të ri. Një ndër krijuesit e letrarëve të ri është edhe Diana. Por nga klubi letrar me libër dhe ka fituar në konkursin e Dugazhinit është edhe Djellza Berisha e cila do të promovoj. Kjo fidanisht e krijuesve të ri të marrë edhe nga përvoja jonë. Unë thëmë gjithmonë, ju e keni edhe ditën e librit, ne do bëjmë çmos që të rritë krijojmë shije të leximit, duke lexuar veprat e mirëfillta kombëtare dhe ndërkombëtare, edhe kështu kanë vepruar me ne krijuesit e mirëfillt, kemi ndërtuar shijet. Atëherë zbulohet talenti dhe kjo fidanisht po shpresojmë që do të kalojë në dur të sigurta të rive. Aktualisht si duket situata? Si qëndron situata me leximin tek të rinjët e komunës sonë? Po, lexojnë, unë kam thënë disa herë, lexojnë nxënës të mirë, më përpara ka lexuar më shumë. Duhet të bëjmë çmos ne pedagogët e gjuhës letërsisë në nënvjeçar që ti nxisim edhe ty krijojmë kulturën e leximit dhe lexojnë edhe librat e mirë. Duke pasur anarki edhe botimesh, në fakt ka një hezitim nga disa. Por ne nuk do të duhi të stepemi në këtë. Ne do të duhi sepse kultura e lexurit është kulturë. Edhe si që thotë Bërhesi, shpëtimtarja njerëzimit është kultura. Ne do të duhi leximin ta qojmë drejt të tretë. Kemi përfituar nga leximi. Unë kam përfituar nga leximi. Dhe shpresoj që edhe të tretë kanë më përfituar nga leximi. Nuk na kënaqin përqindjet e leximit. Nuk do të duhi të kënaqemi. Por, kër i shoh të rritë që bëhen dhe në 20 në zanës të ri, në aktivin e letrarëve të ri. Ajo mund të jetë në rritje. Në rritje. Çdo herë më shumë. Edhe marrjen edhe shkruajtjen e poezive dhe fjalës e bukur artistike ne shpresojmë dhe besoj që Gjakova është një qendër që lezohet. Faleminderit, do të shkëputemi edhe një herë, sepse kemi edhe një material tjetër nga terreni të realizuar nga Valoni dhe Alba, i cili na një nga afër se sa lexojnë të rinjë dhe cila është dëshira atyre për të lexuar. Ndjekim materialin. Letërsia, cila mbetet një ndër format më të larta të komunikimit njerëzor, është një faktor ndikues në formimin e identitetit dhe gjithashtu luan një rol të madh në emancipimin e shoqërisë. Prandaj ideja për kujtimin të ditës botërore të librit ka peshë të veçantë, duke zgjuar dhe më shumë nevojën e lexueshmërisë, tregon Angel Berisha, drejtor në bibliotekën në qytetin të Gjakovës, duke theksuar dhe mesazhin e kësaj dite. Nuk them se nuk ka lexueshmëri, ka. Ka dhe përdërues të hapësirës bibliotekare, nga se në bibliotekë, pas leximit, ka dhe shfrytëzues të tjerë. Mirë po, si gjithmonë, ne kërkojmë që të ka dhe më shumë dhe duhet të shtohet numri posaçërisht të lexuesve të shkollave të fillore dhe të mesme, nga se krahasimi me vitet e kaluara ka pas më shumë. Dhe besojmë që në këtë ditën botërore të librit sot, kontakti që kishim me më shumë se 400 frekuentues apo nxënësa që vizitojnë bibliotekën, kemi arsyer se ata kanë nevojë të takohen me librin, kanë nevojë të vinë më shpesh në bibliotekë dhe duhet të krijohet një imponim që vjen nga shkolla, nga familja dhe ne që t'u asigurojmë lektyrën e kërkuar. Besoj që këtë ditë dha mesazh të mirë të ata që vizitojnë dhe me qëllim e kthejmë në ditë botërore të librit, ditë ta kemi me lexuesin, me të vegjël, që të bëhet një perceptim drejt për drejt me sy dhe me ndjenja të prekurit të librit apo të bibliotekës. Libri
është i pazëvendësueshëm, potencon mësimdhënësi Shevqet Dinaj, por dhe teknologjia është një faktor tjetër që mundëson lexuesve të gjejnë vepra të shumta. Me zhvillimet e mëdha teknologjike që po ndodhin sot, lexuesit kanë mundësi të mëdha që gjejnë vepra të ndryshme edhe nëpërmes rrjeteve sociale ose nëpërmes formave të ndryshme virtuale. Mirë po, libri është i pazavendësueshëm, prandaj unë apeloj që t'i kthehen më shumë në sidomos leximin e librave, sepse libri është diçka që nuk mund të kompenzohet në asnjë formë tjetër. Leximi është çelësi i suksesit, tregon dhe Gentiona, studentë që viziton çdo herë bibliotekën. Këtu vim në bibliotekë për të mësuar dhe për të kërkemi provime ose diçka të ngjashme. Këtu plotësohen kushtet shumë mirë. Pra sot është dita botërore e librit. Me këtë rast i lut të rinjët që të më lexojnë sa më shumë, që të arrijnë suksesin e jetës. Libri ka qenë historikisht instrumenti më i fuqishëm i shpërndarjes së njohurive dhe mjeti më efikas për të siguruar ruajtjen e këtyre njohurive. Se çdo nisëm për promovimin e librave të rinj është një faktor i pasurimit kulturor të çdo populli. Kujtojmë thënien e Franz Kafkës: duhet të lexojmë kryesisht ata libra që na plagosin, na brengosin thellësisht, sepse nëse një libër nuk të trullos, atëherë ç'kuptim ka. Ndaj një libër duhet të jetë sapata që thyen akullin brenda nesh. Nga ana tjetër, novelisti britanik Clive Staples Lewis e ka cilësuar nevojën për të lexuar si një mënyrë për të bindur veten se nuk jemi vetëm. Rikthehemi në studio me dy të ftuarit tan, po diskutojmë për rrugtimin e mitingut të si vjen, por edhe të viteve tjera paraprake, dhe gjithsesi dëshirën e të rinjëve për të promovuar sa më shumë fjalën e shkruar. Diana është në dispozicionin tuaj tash na interpretoni diçka nga ajo që ju keni krijuar. Atë dhe o tokë bekuar, për t'u jepën jetën dhe luftat i shuaj, për t'u derdhen lot e buzëqeshja, për t'u o dhe i bekuar. Më më dhej qut kjo tokë, ku m'kanë thënë bekimin e parë, e që sot ndjehem krenar. Më më dhej qut kjo dhej, ku jam lind e rritur më thërime, e ku kam shumë miliona kujtime. Ku kam rën e ku jam ngrit, ku nëna më mësoj të mos dorzom asë një ditë. E dua këtë dhej që kam atë dhej me gjithë zemër, me jep shpirt e dashuri, Kosova ime shtrejta Shqipëri. Faleminderit, lumt, faleminderit, të knaqëm. Poezi e bukur, apo? Pa tjetër, ka një ndjeshmëri. Edhe kër i shkryjnë atë dhejot, i shkryjnë me një ndjen të ngroft, duan gjërat më të mirë atë dhejot. Kanë edhe gjërat të bukra të rrit, ti manifestojnë si që është dashuria, pejsazhi, si që në humanizmi e të tjera, dhe ne shpresojmë që në këto tema të rrit do të na plotësojnë. E tham edhe në fillim të diskutimit, profesor, që ju keni filluar me aktivitetet të mitingut, keni filluar me promovimet të dy veprave, kishim Albin, tashmë kemi Elonën, dhe vazhdimisht do të promovoni deri në natën finale ose orën letrare më madhe që do tjetë në kuadrë të mitingut të 58. Çfarë bën të veçantë, cila është veçantia aktivitit në miting? Të veçantë bënd si ne po vazhdojmë traditën. Ne nuk po e ndërpresim këtë miting dhe i madhe i vogël letraret edhe klubi letrar si organizator kemi vendosër voluntarisht të mbajmë këtë miting. Të veçantë bënd edhe këtu promovime, sepse fista poetike po vazhdojmë. Të veçantë bënd edhe tema tribunës, për të veçant dhe të bëj edhe nata kryesore me orën e poezis qëndrore, ku dhe lexojnë krijues të cilët ne mendojmë që dhe jenë ndër më të mirët. Edhe të veçant dhe të bëjnë edhe çmimet. Dhe të veçant dhe të bëjnë këtë miting mendojmi, ne do të në vlerësojnë tjertë, por ne po jepim këto pika, dhe të bëjnë edhe çmimet. Dhe ajo krye e veçantë është se edhe mitingu i 58 nuk po ndalet. Kjo është më mira dhe do të vazhdoj edhe tutje. Diana, ti do të vazhdoj të shkruash, apo?
ti e maturante dhe ta shpret të vazhdosh edhe studimet. A janë të lidhura studimet tuaja me krimtarit? Jo, kam synë mjekësin, por nuk do ndalem së shkruaj prap se prap. Ka shumë njerëz të cilët kanë profesionet të ndryshme dhe njëkosisht shkruajnë. Dhe më thënë kjo është ndoshta e bukura që mund të sjellë se cili individ. Profesor, në mitingun e 58, poezia do të zë vend në orën letrare, do të zë vend edhe në manifestime tjera, mirë po më intereson të ditë, kthehemi pak në retrospektiv, dikur poezia kishte cenzurë, për shkak të rrethanave politike që zhvilloheshin aso kohe, sot është gjithçka ndryshe, mirë po, sa do që ishte e cenzuruar, artistët dinin ta shprehnin atë, përkundër ndoshta faturave të shtrenjta që mund t'i keshim, tashmë gjithçka është ndryshe. E thatë mirë ju këte, për para kanë qenë cenzura ideologike, e cenzur më su këtheft më kur, po ishte edhe sita profesionale, dhe në kohët e përpashme nuk kanë mund me folë, po kanë folë me gjuhë figurative. Sot shpjegova Azem Shkrenit si poet të figurës. Të folit njërë të figurëshëm, sepse letërsia është figuracion, është stilistikë. E qoj në nivele shumë të larta poezinë bashkohorë Shqipe. Dhe sot, ne do duhej t'i shojmë trendet e poezisë bashkohore, që janë meditacioni, mendimi, thellë, filozofik. Dhe sot, duke qenë edhe të lirë për të shkruajtur, gjithse cili si të doje, të zgjedhë stile, të përdor vargun e lirë, të përdor variantet të ndryshme në krimtari, një gjë mete qëndësore. Poezia dhe krimtaria duhet të mbështetet në kriterin profesional që është parimi estetik. Nuk është poezia, po e them këte, as deklarat, as retorik, nuk është poezia se shpesh po ngatrohet, as mbështetje mbi retoriken politike. Poezia ka gjuhën e vetë. Njoja e gjuhës e poezisë ne na qonë atje ku duhet, dhe në këtë traditën tonë të madhe, ne do vazhdojmë të ruajmë këtë traditë. Diana, keti ndo një mesaj frytëdhënës për gjeneratat e reja? Po, duhet ju them të gjithë të rinjave të mos ndalojnë, ëndrat e tyre t'i ndjekin, po ashtu edhe shkrimin letërar të mos alajnë bas, sepse është një drejtim që na qonë rrugën e drejtë. Se ti zgjedh të shkruash më shumë për dashurin, aty e gjenë vetën më shumë, apo je thjesht frymëzuar nga poezitë e këti zhanëri? Po, jam frymëzuar nga këto, sepse gjdo kush ka dashurin e vetë, dhe pse mos të shkruaj për të kur është një gjë pasore. Edhe shkrimtarë të mëdhej kanë pas dashurit e veta. Noli, për shembull, i kishte tri ato dashurit më të mira të cilat i kishte, dhe është e mirë kur e bën një lidhje të kësaj natyre. Mirë, profesor, po ju sa jeni gati të mendoni që ngjarja kulturore e mitingut të poezisë tashmë është një ngjarje e cila duhet të mbështetet institucionalisht, sepse e ka dëshmuar veten më shumë se gjysmë më shekulli dhe nuk është koha të mendohet nëse do të mbështetet ose jo, sepse janë argumentet e viteve të tëra të punës së mitingut. Po, thatë shumë mirë, ne kemi bërë kërkesë dhe është kërkesë jo vetëm e kryuze. E për këtë vite lëmë ka që spjeguat, por në vazhdimësi që të mos mendoj klubi letrar ose organizatorët nëse do të kemi mbështetjen. Institucionalizimin e mitingut. Që të mbetët i si e ta merë kuvendi komunal dhe ta bëjë institucion të vetin, ne i vëjmë në dispozicion vullnetar dhe ne ja u kryim krejt këte për të mësu për këtë tradit. Besoj që e nderon edhe e ka nderu qytetin e Gjakovës dhe besoj që institucionalizimi i mitingut, si që ka ndohë më për para, edhe një nivel. Këtë emrat të mdhenjë të Kidervishi, Din Mehmeti, Alipodrimja, janë emra që flasin për një veçanti të kësaj ngjarje. Është një institucion të vetit. Të gjithë të tjertë për thonë që është aktiviteti më e gjatë kulturor, është aktiviteti më i mirë kulturor, është aktiviteti që zbon të ndalet. Gjersa dhe të tjertë thonë, edhe Gjakova e meriton këtë aktivitet, ne shpresojmë një institucionet tona, do në mbështesin, nuk e kemi ndërmen
me adresu as vrejtje, as kritika, por me na përkraho, sepse meriton Gjakova dhe klubi letrar si organizator. Të mos i mbetemi borxhe dhe shkrimtarëve nga veriu i Shqipërisë, sepse sikur keni një bashkëpunim të mirë kur është fjala për aktivitetet e mitingut, kësaj radhe sa janë të pozicionuar mirë në këtë mes? Kapet edhe këtë element, ne kemi 10 vite që bëjmë miting të përbashkët me Malsinë e Gjakovës, vetë emërtesa, thot Malsia e Gjakovës me klubin letrar të artistëve Tropoja. Edhe këtë vit, ne do vazhdojmë bashkëpunimin me ta dhe kryetari i klubit letrarve të artistëve dhe Tropoja po bën përpjekje që edhe ai, po dhe ai ndodhet në këto pozicione ta vazhdoj orën letrare si që ka në kuadrë të mitingut. Shikoni kufit kanë rënë dhe ne jemi këthyrë njëri tjetrit. Patricisht kemi qenë të ndarë dhe nuk guxojmë tani të ndajmë vetë vetën. Dhe mendoj që kjo fjale bukur artistike, që çmohet nga gjithë, do vazhdoj të zhvillohet pse jo, ti përngjaje dhe aktivitete më të mira që i ka pas, dhe jo të merremi me ato dilema që a do vazhdoj, apo s'do vazhdoj me ato dilema të sa realizuam, si e realizuam e tjerë. Dhe unë kam një shpresë të madhe dhe besoj shumë që ky miting që po realizon 60 vjetorin, ne kemi edhe një projekt të madh që po mendojmë t'i bëjmë monografinë e mitingut të poezisë si klub letrar, t'i lëmë si dëshmi dhe duke ja lënë si dëshmi këtë vepër të evidentuar, besoj që do t'jetë diçka që ja vlenë dhe meriton këtë qytet joni. Faleminderit, po për ditën e librit, si profesor që në baza ditore punoni me fëmijët dhe përpiqeni t'i stimuloni ata për fjalën e shkruar, por gjithsesi edhe kryetari i një klubi që ka jetë gjatësi të jashtëzakonshme dhe një emër të madh që e ka në vete Gjon Nikol Kazazi, cila është porosia juaj në ditën e librit? Dita e librit është e shejtë, sepse është saktuar në nivel botëror t'i bëhet një ndërim librit. Dhe porosia e klubit letrar, ne veç kemi caktuar një promovim në atë ditë. Në ditën e 23. Jo, falë se sot është 23. Po. Me 23 ne veç kemi caktuar promovim të një libri edhe të një autore të re që është Elona Pozhegu. E kemi bërë këtë sepse duke marrë me librin, duke qmuar librin, duke respektuar ditën e librit, dhe fjalën e bukur artistike, ne në një farë forme e përkujtojmë, e realizojmë dhe shpresojmë që ta çojmë në mënyrën më të mirë mesazhin që kjo ditë e 23 prillit, dita e librit. Dhe kur përfundon ose thjesht finalizon punimet mitingu në orën letrare? Po, ne kemi paraqitur si program dhe jemi në bashkëorganizim edhe po presim me të drejtorisë së kulturës, data tradicionale e mitingut është 9 maj. Në atë kemi bërë si pikë orientimi, jemi në javën, në muajin e mitingut, po realizojmë muajin e mitingut dhe 9 maj që 58 vjetë do vazhdoj edhe këtë vit në Gjakov, urojmë që kemi poezi sa më të mira, urojmë që të kemi pjesëmarrës poet sa më të mirë dhe urojmë që të fitojnë ata që e meritojnë. Faleminderit profesor që ndatë kohën dhe u bët pjesë e shikuesve tanë. Faleminderit edhe juve dhe një mirënjohje të veçantë të Vesyrit i cili gjithmonë ka qenë transmetus i këtyre momenteve, aktiviteteve të klubit letrar dhe të mitingut të poezisë. E ju miqë dhe adhurues të emisionit të sotëm, ju falenderoj që na ndoqët, urojmë të lexoni sa më shumë, jo vetëm në ditën e librit, por në të gjitha ditët pasuese të vitit kalendarik, të ushqejmë mendjen tonë, sepse për këtë kemi nevojë. Mirëmbesi dhe vazhdoni të jeni me programet tona.